Rrethojat janë vendosur, eponimet bujqësore po bëhen brenda zonës së njohur si Baqovina. Por marrja në shfrytëzim e kësaj toke nga Ridvan Hoxha nuk po u pëlqen disa bashkëfratarëve të tij këtu në Cërnisë të Gjilanit. Tutje ka zërpu te rikonat. Sa i kthej prafërsisht? Prafërsisht 80 hektar. Këta po pretendojnë se Lugina, e cila u shfrytëzua për kolosa si vend rekreacioni, është e fshatit, anëse nuk kanë dokumente. Për dokumenta tybe nuk e di çka më thon. Këta e bën edhe një peticion kundër shfrytëzimit. E ko marrë pëthat për 100 vjetë, na dokumenta si kemi pa kur gjonë. Ne kërkojmë t'ja anulloj këtë vendim, nëse ka, e ka dhonë komuna, spedim, Ministrisë Bujqësisë. Ka banor edhe nga fshatra tjera që po ndihen të dëmtuar. Shilmi, 4 copë ka të une, Cërnica, Kravarica, Gumnishta edhe Vrapqici. Por Ridvan Hoxha thot se banorët po manipulohen, pasi që tokën prej rreth 5 hektar e ka marrë në shfrytëzim si pas ligjit nga Agjencia Pyjore e Kosovës. Ka mjaftu ta kesh idenë për këtë qashtje dhe me apliku, me marrë shfrytëzim. Unë e ka marrë shfrytëzim për vetëm për 5 vjetë, me drejt vazhdimit kontratës, e ka marrë për mbjellje bëshurë. Këtu thot se do të investoj edhe në parke rekreacione që do të jeti hapër për të gjithë. Se është pronë publike nën menaxhimin e agjencisë pyjeve, e konfirmon edhe komuna e Gjilanit, por edhe vetë agjencia. Komisioni ka dalë në teren, e ka vlerësuar kërkesën e tij pozitive, edhe dhënia e kësaj toke është konform ligjit për pyje dhe udhëzimet administrative. Kreu i agjencisë pranon se ka pak natësi, por në vend që të shfrytëzohet ilegalisht prona publike, ajo jepet me qira, me çka ka leverdi edhe vetë shteti.